Në rajonet e përmbitura të Shkupit, pjesëtarët e ushtrisë po vazhdojnë kërkimet për personat e zhdukur. Ata janë vënë në kërkime dhe të poshtjes së 16 muajshe nga Hasan Begu, e cila po kërkohet edhe nga familjarët e saj dhe nga shumë të rinj që vullnetarisht janë ofruar për të gjetur voglushën e zhdukur gjatë përmbytjeve. Në ndërkohë, një grua dhe vajza e saj e mitur janë gjetur mbrëmjen e kaluar në një fushë të përmbitur në afërsitë të qarkorrës së Shkupit. Atyre në ndihmë ju ka dalë Besim Veseli, një banor i fshatit Hasan Beg. A i kishte ndaluar në autostrat për të parë dëmet nga vërshimet, kur vërejti në balt një dorë duke kërkuar ndim. A i sjaron pasi është afruar, ka parë një grua rreth të dyzetave me vajzën e saj të mitur të zhytura në balt. Pasi i kanë nxjerrë nga balta, i ka futur në makinën e tij dhe më pas ja ka dorëzuar një autoambulancë, të cilën e ka takuar në lagjin Mangjari. Ndërkaq në këtë rajon e shfaqin shenjat e para të infeksioneve tek banorët e zonave të përmbytura, Hasan Beg dhe Stajkovc. Banorët thonë se me rritjen e temperaturave janë shfaqur gjithashtu edhe shumë insekte të ndryshme.